Komisioni Europian propozoj pezullimin e 7.5 miljard e eurove fonde për Hungarin, teksa kësa preqo Budapestit të përmbushë reformat e premtuara sa i përket luftës kundor korupcionit. Bashkimi Europian dhe Hungaria prej mua ishkan mos marveshje, me Bruxellin që dyshon se qeveria u dhequr nga nacionalisti Viktor Orban, po minon sundimin e ligjit dhe po shvizon parat e bëjes për të pasuruar miqët e ti. Komisioni propozoj pezullimin e 75% angazhimeve për programet e kohezionit dhe politiken e kohezionit që arri në vlerën e 7.5 miliard e eurove, tha të djelën në një konferens për mediat Komisioner Johannes Hahn. Hungari është zotuar që të të njëftoj plësish komisionin për zbatimin e masave për mirësuase dhe më nëntëm djetë nëntorë, tha i. Ullja e fondit arri në rrëth 5% të prodhimit të brendshëm bruto të hungarist, regulorja për mekanismin e kushtëzimit është miratuar në vitin 2020, pra me miratimin e bugjetit 2021-2027. Ne do të vlerësojmë edhe dhe njëherë situatën shtoj vendimi për fundimtar për këtë propozim do të merën nga kshili bëhes, dështunën qeveria hungarese dhe thase deputete do të votojnë një avënashme për njësër ligjesh që kam për qëllim të ulin tensionet me blokun e Europian sa i përket për mbushjes e reformave. Masat e reja pritë të përfshin krimin e një trupi monitorues kunder korupcionit me qëllim që të monitorohen fondet e bëhes. Njëftimi i këjes për pezullimin e fondeve vjene një kokur Hungaria po përbalet me një nivel të lartë e inflacionit.